Në fund janë deputetet ata që do të vendosin që të përkrahin apo jo një propozim të tillë të Ministrisë së Drejtësisë. Ministre, çështja është shumë e rëndësishme, po më duhet të ndërpresh për më auru ditëlindjen nga nimet e Musliut. Urimet e mia, zonja Ganimete Musliu. I posh disa lule të mëdha duke qarkulluar dhe kurështja ime ishte arsyeshme për me... I bashkojmë urimit kryetari kuvendit, po të lutem mos më largon nga ledzimi i deklaratës e ish ministrit Abelard Tahiri.